Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Sporti në zi, humb jetën në aksident ditën e sotme me portieri i njohur shqiptar, ish-portieri Teutës, Hektor Psatha, ndërron jetë si pasojë një aksidenti në autostradën Tiranë-Durrës. Ai nuk ju mbijetoi përplasjeve të regjistruara në orët e para të mëngjesit të sotëm. 44 vjeçari me banim në Durrës, ndërroi jetë pasi u transportuar në spital. Psatha ka qenë pjesë e Teutës deri në vitin 2016, kur u largua nga sporti luajtur, ndërsa regjistron 8 ndeshje me Kombëtaren Shqiptare në futsalla. Që prej vitit 2008-2015, ai u aktivizua në ndeshjet e futsallës, ku veshe dhe fanellën e Ali Demit, ndërsa me Teutën mori pjesë në kampionatin e mini futbollit në vitin 2015 dhe 2016. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.